Ishte nata para një prej sulmeve më të rëndësishme ushtarake në historinë e njerëzimit dhe qindra C-47 Skytrain fluturonin për tej kanalit të Anglisë, duke transportuar mira parashutist të guximshëm që përballeshin me kapitullin më të errët të jetës së tyre. Aeroplanët e luftës transportonin një grup parashutistësh të ndryshëm nga të tjerët, me prerje flokësh mohikan dhe piktura tribale në fytyrat e tyre. Njësia e udhëhequr nga i pasbuturi dhe i egri Jake McNasty McNiss sheshte dhe bënte shaka edhe kur aeroplanët e tyre ishin të rrethuar nga flaka e nxehtë e zjarrit gjerman. Dërsa Skytrain po humbiste lartësinë, McNiss u bëri thirrje burrave të tij të përgatiteshin për hedhje. Dritat brenda avionit u ndezën të kuqe dhe burrat u ngritën në këmbë me zjarrit dhe zhurmës. Kur McNiss dhe shoku i tij Willie arritën tek dera, flaka shpërtheu në trupin e avionit, duke prekur çantën e Willit dhe hapi parashutën e tij brenda aeroplanit. I dëmtuar tej mase, C-47 vazhdoi të humbiste lartësi, ndërkohë që Willie tentonte me dëshpërim të mblidhte parashutën e tij dhe të lëvizte nga dera për t'i hapur rrugën parashutistëve të tjerë. McNiss bëri një kërcim të shpejt në qiellin francez të ndezur nga flakët gjermane dhe Skytrain shpërtheu në ajër vetëm disa sekonda më vonë. Nuk kishte kohë për të vuajtur, sepse McNiss dhe pjesa tjetër e njësisë famkeqe, 13 të ndyrët, tashmë ndodheshin pas linjave të armikut në Normandi dhe kishin një mision thelbësor për të përfunduar. Jake McNiss u rrit gjatë pikut të depresionit të madh, pra krizës globale ekonomike të 1920-s, dhe kishte punuar që nga mosha 10 vjeçare për të mbështetur familjen e tij. Gjuetia dhe peshkimi për të ushqyer familjen i dhan atij një fizik të jashtëzakonshëm që ndihmoi të dallohej kur u kthye në shkollë. Në shkollën e mesme, McNiss u bë pjesë e ekipit të futbollit dhe gjeti punë si zjarfikës. Shpejt fitoi një reputacion për natyrën e tij rebeluese dhe për faktin se bënte gjithçka për të fituar. Një nga mësuesit e tij do ta kujtonte duke thënë: "Ai nuk kishte frikë as nga djalli dhe gjithmonë bënte gjën më konvencionale." Pasi McNiss përfundoi shkollën, SHBA-t hyn në luftën e dytë botërore. Pasi një rrahje të keqe në një qytetin e tij në Oklahoma, ku ai rrahu keq një burr, McNiss vendosi të rekrutohej në ushtri për të shpëtuar nga problemi me policinë. McNiss nuk donte të bashkohej me komsorinë dhe vendosi të bëhej pjesë e eksperimentit të ri të parashutistëve të SHBA-ve. Ai mendoi se do të hidhej thellë brenda linjave të armikut, duke mos iu bindur askujt dhe duke luftuar ushtar gjerman në betejë trup me trup. Ai më vonë do të thonte: "Nëse një njeri do të më vriste, doja ta shikoja në sy." Dhe kështu, Jake McNiss u bë problemi i regjimentit të parashutistëve 506. Përfshirja parashutistëve në ushtrinë amerikane ishte një eksperiment i rrezikshëm dhe ambicioz, pasi autoritetet amerikane e dinin se shumë parashutistë nuk do të mbijetonin para në tokë. Rekrutuesi i tha McNiss kështu kur ai kërkoi të bashkohej, duke i treguar se vetëm 10 nga 1000 rekrut do të kalonin testet e ashpra fizike. Megjithatë, McNiss shkëlqeu gjatë trajnimit dhe shpejt u bë rekruti më i mirë në njësinë e tij, por ai ishte aq i pakujdesshëm sa dhe i fortë dhe shpejt fitoi një reputacion në kamp për veprimet e tij të egra. Të friksuar që ai do të ndikonte tek rekrutët e rinj, McNiss u caktua në njësinë problematike, ku 5 parashutistë do të vendoseshin në një çadër. Akomodimi ishte në kushte të miruara, me çadra që nuk kishin dyshemë përveç baltës së tokës në fshatrat e Georgias. Por McNiss dhe burrat e tij nuk u shqetësonin nga kjo gjë, duke kursyer ujë për gatim dhe jo për t'u pastruar, dhe shpejt fituan nofkën 5 pistot. McNiss dhe Dirty Five vazhduan të fitonin reputacionin e rebelve, duke munguar në thirrje, duke pirë alkool dhe madje duke marrë pjesë në sherre lokalesh. Një natë, pas shkaktimit të një përleshje të madhe në një bar, dy oficerë të policisë ushtarake ndërhyjn. Kur ata filluan të rrahin një nga miqtë e McNiss, ai sulmoi, i çarmatosi dhe qelloi në çdo drejtim për të shkarkuar armët, duke i lënë oficerët të plagosur dhe të habitur. Jake u ndëshkua rënd dhe ishte i vetmi rekrut që nuk u promovua gjatë trajnimit. Megjithatë, autoritetet e dinin që ai ishte më i miri dhe ja kishte nevojën atij. Kur dikush sugjeroi që McNiss të shkarkohej, komandanti i tij u përgjigj: "McNiss nuk po dëmton asgjë, do të vijë një kohë kur do të jeni shumë të lumtur që e keni." Kur arritën në Angli, grupi 5 pistët ishte arritur dhe u shndrua në Filthy 13, 13 të ndyrët.
grupi vazhdoi të praktikonte hedhjet në përgatitjet për pushtimin në Normandisë. Edhe jashtë luftës, Meknis kishte humbur disa mish nga defektet në parashuta. Megjithatë, 13 të ndyrët i gëzonte rreziku dhe riskun që vinte me punën, dhe kur nuk u hidhnin nga aeroplani, shkaktonin kaos në kamp për të lehtësuar stresin. Gjatë një seanse trajnimi të avancuar për demolitim, disa ditë para ditës D, Meknis vendosi një shpërthyes në një pemë afër që u aktivizua, kur një ushtar në patrull kaloi pranë, duke dërguar atë në panik. I gjithë shtabi u arrestua, por ata u liruan për të marrë pjesë në operacionet e Normandisë. Tani 13 burrat kishin formuar një njësi të veçantë dhe të frikshme. Para se të nisëshin për në Normandi, burrat e pa Meknis duke vënë bojë në fytyrë dhe të priste flokët në stil mohikan. Ai u tha se ishte pjesë e një fisë indian dhe se ishte pjesë e trashëgimisë së tij kulturore. Boja, tha ai, do të ishte një kamuflim i shkëlqyer pasi të ishin pas linjave të armikut. Në të vërtetë, vetëm pjesa më e vogël e kësaj historie ishte e vërtetë. Nëna Jake ishte gjysmë Choctaw, por pjesa tjetër ishte e sajuar. Të inkurajuar nga Meknis, burrat i prenë flokët dhe pikturuan fytyrat e tyre. Ata hipën në avionin luftarak, duke mbajtur një pamje frikësuese që do të shpërndahej në mbar botën. Kur shtypi publiku imazhe të luftëtarëve të veçantë të gatshëm për t'u hedhur në Francën e pushtuar nga nazistët, të gjithë donin të dinin se çfarë mund të bënin vërtet 13 të ndyrët. Para se t'u hidhnin, misioni i Meknis u ndryshua. Detyra që i kishte marrë u shndrua në një rol shumë më të rëndësishëm. Ai dhe njerëzit e tij duhej të shkatronin urat nën kanalin Duvë dhe më pas të kapnin dhe të mbanin urën kryesore. Ky mision kaq i rëndësishëm kërkonte mbështetje shtesë, dhe Meknis kërkoi 6 parashutistë të tjerë, duke e ditur se do të humbiste të paktën gjysmën e burrave të tij gjatë hedhjes. Njësia u ngrit nga Anglia në orën 11 të mbrëmjes, më 5 qershor 1944, së bashku me gati 1000 avion C-47 të ngarkuar me mira parashutistë. Ata shijuan një natë të qartë dhe të ndritur për rreth 20 minuta, para se të shihnin flakët e para që shpërthyen përreth tyre. Disa minuta më pas, gjithçka u bë atrazuar dhe e egër për parashutistët e rinj. Avioni i tyre ishte nën sulm të fortë dhe po humbiste lartësi, duke i detyruar t'u hidhnin para kohe. Meknis me zor arriti të shpëtoi para se avioni të shpërthente, dhe shumë nga miqtë e tij humbën jetën, përfshirë dhe Willin, i cili kishte humbur parashutën nga zjarri i armikut. I gjithë operacioni i parashutistëve ishte mbushur me tragjedi, dhe gjysma ushtarëve që ishin ngritur nga Britania nuk do të ktheheshin kurrë. Nuk kishte ndryshe as për 13 të ndyrët, dhe Meknis humbi mbi gjysmën e burrave të tij gjatë hedhjes dhe minutave pas saj. Megjithatë, 3 nga ushtarët e mbijetuar arritën të ribashkoheshin në fushat e shkatruara të Normandisë, dhe ata u bashkuan me 12 parashutistë tjerë të SBA-s që kishin mbetur të ndarë nga njësia atyre. Nga momenti që u hodhën, ata u bën objektiv ushtarëve gjerman dhe duhet të reagonin shpejt për të mbrojtur. Amerikanët u identifikonin mes vetes përmes zhurmës së pushkës së tyre, që ishte e ndryshme nga pushka gjermane. Kështu ata mund të ribashkoheshin dhe të dobonin gjermanët. Pasi arritën të ngriheshin në këmbë, Meknis dhe njerëzit e tij arritën të arrinte kanali kryesor Duve, shkatruan disa ura më të vogla dhe u nisën drejt urës kryesore. Objektivi ishte ta kapnin dhe ta mbanin atë që të mund të përdorej nga trupat amerikane. Nëse ata nuk do të mundshin të mbajnë kalimin, kishin urdhra ta shkatronin që gjermanët të mos ta përdornin për të forcuar pozitat e tyre në plazhet e pushtuara. Për kundër të gjithë mundësive, 13 të ndyrët mbajtën pozita mbi njërën anë të urës dhe kontrolluan atë, duke ndalur gjermanët të kalonin. Më pas, 3 ditësh mbajtje e të urës në zjarrin e vazhdueshëm të gjermanëve, nga ana tjetër e kanalit, autoritetet amerikane vendosin që njësia Meknis ishte shkatruar dhe dërguan një skuadron P-51 Mustang për të shkatruar urën. Mustangët hynë dhe shkatruan urën, duke sulmuar gjithashtu pozitat e gjermanëve dhe amerikanëve në të dyja anët e kanalit. Meknis dhe burrat e tij ishin mirë të mbrojtur dhe i mbijetuan sulmit, pas së cilit vazhduan të mbrojnë pozitat e tyre. Kaluan 2 ditë dhe gjermanët u shtynë mjaft larg nga plazhet. Një grup i madh gjermanësh u gjeti bllokuar në një zonë të përmbytur pranë vendodhjes ku ishin pozicionuar Meknis dhe burrat e tij. Kishin mbi 700 ushtarë armiq dhe Meknis kishte arritur të mblidhte një ekip
prej 40 personash. Fatmirësisht, komandanti gjerman dërgoi një mesazh për Meknis, duke i kërkuar dorëzimin, duke shmangur kështu një shfarosje të plot. Megjithatë, Meknis u përgjigj duke thënë se ata nuk do të dorëzoheshin, por do të ishin të mirë pritur që gjermanët të dorëzoheshin tek ai. Oficeri gjerman u bëi furishëm dhe ndjeu se ishte ofenduar, kështu që ai vendosi të sulmonte. Meknis urdhëroi burrat e tij të mos qëllonin derisa shumica e gjermanëve të dilnin nga llogoret. Deri tani, Jake kishte automatik, mortaja dhe të gjitha pajisjet që i duheshin për një mbrojtje të fuqishme. Megjithatë, kur gjermanët ishin në mes të sulmit drejt Meknis, ai urdhëroi burrat e tij të hapnin zjarr. Sulmi ishte shkatrues për gjermanët dhe Meknis pretendon se ka vrarë gati 700 ushtar armiq. Filthy 13 u përbën nga mbi 30 burra të ndryshëm gjatë luftës dhe vazhdoi të shkaktonte kaos tek gjermanët, duke shijuar çdo minutë të saj, pavarësisht lëndimeve të rënda dhe kushteve të jashtëzakonshme. Meknis mbijetoi dhe realizoi misione të shumta. Ai e vlerëson qëndrimin e tij të pabindur dhe qasjen e tij të guximshme si arsye për mbijetesën. Parashutistët ishin tashmë disa nga ushtarët më të mirë dhe më agresiv të SHBA-ve në luftë, dhe Meknis e mori këtë perceptim dhe arriti për të bërë një kërcënim i vërtet për fuqitë fashiste. Jati Meknis do të komentonte më vonë për arritjet e tij në luftë. Mendoi se ai po përpiqet të ndihmonte në ndërtimin e idesë që nëse ata kanë frikë nga ne si parashutistë të çmendur, kjo vetëm na bën të dukemi edhe më të çmendur. Meknis u bë një nga parashutistët e vetëm që bëri 4 kërcime në luftë dhe mbijetoi për t'i treguar ato. Pas Normandis, ai u hodh si pjesë e operacionit Market Garden në Holandë. Më pas ai u hodh në Gjermani para betejës së Bulgë për detyrë spionazhi. Ndërsa lufta po kalonte, ai vullnetarisht hyri në trajnim për Pathfinder, duke pritur që do të qëndronte deri në fund të luftës në një kamp trajnimi në Angli. Për habin e tij, njësia e tij u thirr për një kërcim të fundit në Bastogne për të udhëhequr shpërndarjen e furnizimeve. Ai u shpërblye më vonë me titullin Chevalier të Legjionit të Nderit të Francës për veprat e tij të guximshme në Francë në vitin 2012. Në fund të ditës, oficerët që duruan marrëzitë me Meknis gjatë trajnimit u treguan të drejtë. Lufta kishte nevojë për burra si ai. Filthy 13 u bë një njësi ikonike dhe legjendare, jo vetëm për pamjet e tyre të jashtëzakonshme, por edhe për veprat e tyre të pabesueshme luftarake. Jake Meknis, mendimin e historianit Kaleo Griffith, do të dokumentonte të gjitha aventurat e tij gjatë luftës në librin Filthy 13: From the Dust Bowl to Hitler's Eagle's Nest, duke shtuar edhe më shumë zjarr në legjendë.